Digje të rrjeti publikohen pamje të reja ku Jasmina dhe Ardian Bujupi shkëmbejnë puthje në buzë. Një fotografi është përndarë në rrjetet sociale ditë më parë ku Jasmina dhe Ardian Bujupi shihen shumë të afërt ka bërë gjyrën e rrjetit. Të shumë dishin ata që aluduan se ata të dy janë një lidhje, bazuar në afrimitetin e treguar, por më vonë u mësua se dyshen I ka lidhur një bashkëpunim. Ish-konkurrentja do të jetë protagoniste në videoklipin e ri të këngëtarit me titull U trenova. Indiksionet të publikuara pamje të reja nga xhirimet ku shohim se dyshja do të na sjellin skena të nxehta. Në videon e re pasi shihen shumë të afërt madje me një nga pamjet, duket se po shkëmbejnë edhe një puthje në buzë.